Kjo është një letrim e e ragim, sepse në parim do ta nënvizojmë dialogun nuk njef kushte, nuk pranon kushte, ndërmeci ndërkomtar, edhe letësusi ndërkomtar, këtë ras në letësusi nuk e njef mm -hmm. kushtimi, sepse parimet e dialogut janë ndame. Dhe jo djeni këj proces e dialogut e ka parimin kërësor, që asë një marveshje nuk vlenë, nëse nuk kemi marveshje të përgjithshme. Atëherë, Kjo situatë e re e kriju me ku Zotë i Kurë të mënyrë drejt për drejtë e konfirmonë qëndrimin e ti që e pranën dokumentin bazë për marveshje me Sërbin, i cili nuk e zbarë dhe të ku qëndrimin lidrë me asociacionës, përta nuk e përmenë. Përveç që nën kuptonë që nëse pletësëm të gjash kushte, atërë do të jemi kaqë me hynë progres. Dhe kjo ka shkaktu atë, le themi, jehonën ndërkomtarët e partnerët për organizim, ma shumë për edhe ka kryu një mundësi për organizimin e një takimin të mundë shumë, dhe bloku procesin si i tjilë. Tani, nëse le gjojmë drejt kushtet, he që parimin e reciprocitetit, edhe deri diku a ishë për bërë strukturat paralele, sepse në fakt nuk eksistojnë, nëse sot e shofi strukturat paralele janë në bojkot, do ka qënë të integrume, jënë dalë, jënë hy në fojza. Në kështë kështë me thonë që sot s'ka struktura heqë atje. E struktura, unë do të bajtona me këtë mëndem, praktikisht, sepse ato struktura që kanë qenë të, le temi, të integrume në mm -hmm. një proces negociatorë, po ashtu se rezultate i marveshkëve, ta institucionave janë në shë nëndallë prej institucionëve në bojkot. Aja është që që do të arrit një proces tjetër. Okay. Pjesa tjetër e le temi e këtëre kuzimeve është, është dokumentin bazë njoja, për shambull, por krejtë po e nda këti procesi është a do të ketë njoje, a po do të jetë marveshje e përkoshme. Tani, fryma e këti dokumenti mm -hmm. nga bartësit e procesi që është ndërmecë në nërkomdoar zoti Borelli, në fakt, mm -hmm. i delegumi i ti zoti Lajqek, dhe emisar të në nërkomdoar, po flasin gjdo ditë e ma shumë për një njojët përkoshme. Për cilën, dhe dhe këja ka zbarë qëndrimin të ashe një koh, Dhe ka thonë që pani njoje, kjo dialog s'ka kuptim. Kjo më më fali, kjo marveshe, nuk do të arrete qëllimin, po do të shkaktan të shregullime që da zakonën shtë më dha. Që mandati kryeministit, mandati kushtetusi kryeministit dhe mështetja për dialog eksistan, por që do të shtyjt drejt një njëje të domës doshme nga ona sërbisi rezultat final i këti procesi. Në fjallë tjera, nëse, nëse kryeministri ju përmbohet pak ma strikt këtyne kushteve që i parashiti, LDK-ja s'ka problem me atë qëndrim. Ose LDK-ja e përkrah në parim. A, mu i me lezu kështu. Gjdo dialog i cilë e si rezultatin e pritën për njojë e nga në Sërbis, është dialog i mështetën. Dhe vërende ne nuk kemi largu mështetën do ka procesi dialogu e tas njerë. Për këmë se kemi ofru të partë, kemi ofru platformën e shkrume, kemi dorëzu, kemi mor pjesë në takime, Por, kjo politika e një hapë para, dë mbrapa, edhe në këtë rast, besoj që e karakterizon kërë Ministrën e Republikës, sepse ka bo një hapë para me dë shkurt, është e që një hapë është para në proces, mm -hmm. po të qojmë të asë se shka do të ndodhë në kohadrët pregatitës takimit vëqit shkurti, i cili patë këtë do të mirët me normalizimin e veriut, jo me, me normalizimin e raporteve. Edhe nëse po flasim për uh, njohjen edhe